Erion Veliaj. Erion Veliaj. 12 dhjetor. Çfarë i bie ky? Se unë nuk i përcaktoj dot kështu. 12 12 dhjetor është no. Është para Bricjapit, kush është mi? Është shigjetar. Shigjetari. Atëre, s'ma merrte mendja kurrë që mund të ishte një shigjetar. Erioni? Ëm, për të qenë një shigjetar duhen marrë iniciativa shumë të mëdha dhe shpatulla shumë të forta për t'i nisur këto gjëra. Po mirë, i ka ai bërë duket shumë i qetë për të qenë një shigjetar dhe kjo më surprizon vërtet. Po ati i flasin veprat se sa fjalët, kështu që e kemi parë që punon, nuk, guxon. Domethënë nuk humbet kot pavarësisht atyre që flasin që ashtu nuk e humbet kontrollin, këtë doja të thoja. Sepse shigjetarët janë njerëz shumë të drejtë për drejtë, edhe nuk kanë qejf që të flasin shumë për gjërat që i bëjnë direkte, që bëjnë, i ekzekutojnë. Duan t'i bëjnë. Po në seks, si janë këta? Janë shumë të, si më thënë, nuk kanë qejf që të organizohen shumë për seksin. Mund ta bëjnë aty ku tu jet, ku tu jepet. Edhe kështu, domethënë ku ti vi. Por duan që të kenë personin e duhur. Sa organizime seksi? Nuk duan të organizohen shumë. Domethënë janë rastësor. Drita të organizohen. Rastësor? Gjena rastësor, Lali po e do personin e duhur. Personin e duhur. Domethënë përgjithsisht shenjat e zjarrit të karakteristikë.